besuat në gjërimi u është bërë obligim edhe i atyre që ishi pare jush kështu që të bëheni të devotshëm Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina حبك للأرض مداد للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطول ثوه أو پیغمبر grave tua, bijave tua dhe grave të muslimanve ne ta mbulojnë trupin ne ta mbulojnë trupin dhe mos ti zbulojnë zbukurit e tyre لشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك ai që është mbashtru dhe e din se është mbashtru ai është le por dikush është mbashtru dhe ende mendon se s'është mbashtru ende mendon ai mbashtru mendon se hoxha don ta mbashtrojë hoxha që të ban hoxha don ti çut na çojë neve ti mbulojmë gratë tash shekulli 21 ki don të na mbashtrojë ne ai është i mbashtru زايد الخيرات سلعا وشمالا وجنوبا ونجودا وويا nuk guxojm të mbashtrohemi e të thot dikush se po Islami ja ka marr femnës të drejtën çfarë të drejtë i ka marr po çe ka detyruar të mbulohet po mbulesa është në dobi të femrës po ja ka ndalu shkollimin jo shkollimin ja kemi ndalu ne feja s'ja ka ndalu po kur ndahet pasuria Djali merr dy, vajza merr një, po ne hala një s'ja kemi dhënë. Fi khalijin wa muhitin. Femra sot për sot është në mes di rrimave. Njëna është ajo emitimi i të huajve, tjetra është fanatizmi në emën të fesë. Bëhen disa ngulfatje kështu në emën të fesë, fanatik. Ku guxon gruaja me ardhmë në xhami? Ku guxon gruaja me bokë? Zgudzon gruja me boa Kësa i thonë fanatizëm i të prum Ndërsa pala tjetër Kështu, liri totale Pa kufi, modernizim edhe mbashtrim Qalamun ente fe kem abbarute anna Wa benajte Lmejda atuadën shidat Ente ja mulhi me shabin En je bërru Ashte kem haqqaqte lishabin murat الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم تداشر غلزة الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم تشأردن الله أعلم بمراده نيتهم دي سامينود دمارم دي سافريم ننهي نفعل وتا الله ذو جلال dhe nën kulmin e medreses Rasulullahit alayhi salatu wa salam duke ju lutë Allahut fuqiplot Allahut të gjithdijshëm dhe plot mëshirshëm që ai me mëshirën e vet neve si gjunahtar për azapit të xhehenemit të na shpëton xhennetul firdausin nasib të na bën amin ne si muslimanë kemi katalog e kemi kushtetut e kemi udhërrëfis Kur'ani Kerimin Kurani Kerimi pra fjale Allahu Dhul Gjelal Pa asni fjale të qetërkujt Këta e kemi të njohur dhe e dim shumë mirë Kur thomi Kur'an e dim se është fjale Allahut Prej fillimi deri në mbarim Nga se disa njerës nga mos dija Apo ashtu si që themi pak ma let si ja bëngji Të huaj në fene tyre
Mendojnë se Kur'anin e ka shkrujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe një njeri intelektual, i shkolluar, i mbrin, i urt, i mirë, por i panjohur në fe. Mundohet ta lavdron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me plot vullnet thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nga se ne e dim se kur e përmendin emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet të çojmë salavat. Mirë po e kështu thjesht thot, Muhamedi ka qenë shumë i mençur. Aq ka qenë i ngritur sa që sa bukur e ka përpilu këtë Kur'anin. Ki e lavdron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por për fat të keq në të njëjtën kohë bën kufër. Kufër çka është kufër? Kufër do të thonë del prej feje, del prej imani. Nëse ai nuk e din, nëse ai nuk e din, duhet të pyese. Ai që e ndin një deklaratë të tillë duhet ta korrigjon dhe ta përmirëson. Po që sa e din se ban kufër, po kështu thjesht thot se Kur'anin e ka përpilu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai njeriu llogaritet prej kafirave dhe kurse si nuk është musliman. Shkurt edhe kput edhe shumë qartë. Pse? Se ai e mohon Kur'anin si fjalë Allahut. Por Kur'anin ja përshkruan si libër të cilin e ka përpilu ose e ka shkruar njeriu. Pra as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as tjetër kush në Kur'an nuk ka asnjë shkronjë të vendosur përveç se fjala Allahu dhul xhelal është regjistruar dhe është garantuar. Pse thash këtë fjalë vëllezër të dashur? Nga se çka të themi dhe kur të përmendim dhe kur të themi se Allahu dhul xhelal në Kur'an ka thonë ose në Kur'an thuhet ose një ajet kur'anor thot, të gjitha këto japin me kuptu se ajo është fjale Allahu Dhul Gjelal. E tash, qka thot Allahu Dhul Gjelal ma jetin që ledzova para jush, thot kështu. Wa min ajatihi, nga shenjat e urtësis, mirësis, fuqis, mëshirës, se Allahu Dhul Gjelal, është edhe ajo se aj prej vet juve ka krijuar gjinin tjetër. Prej vet juve, pra kjo ka të vlej për meshkujt. Thot, khaleka lekum, ka kriju për ju, min enfusikum, prej vet juve, e zvajgjen, bashkëshorte, li të skunu i leha, që me to të gjeni prehje, pushim, qëtësi, rahati, psihike. Wa gjaale bejnekum me weddeten wa rahme. Dhe në mes jush, ka afru, Allahu Dhul Gjelal, ka vendos, dashuri, urtësi, mëshirë. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika, po munakat fakt, munakat ka argumente li kaumin yatafakkarun, për njerëzit që mendojnë. Njeri mençur sikur pak të ndalet dhe të mendon, të thot subhanallah. Sikur Allahu dhul xhelal të kish fal njeriu vetëm nga njëna gjini, qoftë ajo femrore, qoftë ajo mashkullore. Jeta nuk do të ishte kompletuar, do të ishte shumë e sakatuar, shumë e zbet. Por Allahu Dhul Gjelal, mu ashtu si që ka kriju tokën dhe qirlin, ashtu ka kriju mashkullin dhe femrën. Toka pa qirlin, në tokë pa qirl, nuk dhe të kishte jetë. Por qirli pa tokë, për sëri nuk dhe të kishte jetë. Pra, gjinia mashkullore pa të femrore, nuk dhe të kishte jetë të lumtur dhe anasjeltas. Ne, si muslimon, pra e kemi parim, kushtetut, katalog, fjallën e Allahut. Andaj nuk guxojmë të devijojmë në asnjë çështje. Edhe pse në shumë raste kemi paragjykime, kemi mendime të gabuara, të cilat në i përmirëson Allahu në Kur'an ose Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith. Cilat janë ato mendimet e gabuara ose paragjykimet? Ato kurse si nuk kanë të bëjnë me Islam, por janë të uhazuara. Na kemi uhazu, sidomos kur është raporti mashkull dhe femë, burë edhe grua, birë edhe bi, vla edhe motër. Kur e kemi këtë raport, e kemi disi të ngatruar. Kjo rjedh nga dy aspekte.
Njona është uhazim ideje nga katolicizmi ose uhazim ideje nga kanuni lekës. Ne shqiptarët, flas për ne shqiptarët, i kemi sa nga të resa, kur jemi në raport me gjinin femrore, kemi disa mendime të ngatruara, të devijuara, që nuk përkasin me islamin, por ato i kemi të trashiguara ose prej katolicizmit, që na i kanë imponu të tjerët, ose prej kanunit lekës, që asë njona nuk ashte ynja, na e kemi kanunin, ligjin, kushtetutën tonë si musliman, pra Kur'an i Kerimin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj vëlleza, gabojnë ato të cilët zgatin guhën si argat të huaj, të cilët shërbejnë ideve masone dhe atyre krishtere, në emën të islamit gjukojnë shtremt, gjukojnë gabim lidhje me gjinin femror. Nëse bëjmë një shikim pak më larg, si është trajtu femra? Çka, kush është femra? Nona jon, nona jon, bashortja jon, motra jon, bia jon, që kjo është femra. Allahu Dhul Gjelal, kure ka kriju Hazreti Ademin, e ka kriju prej tokës, e ka formu trupin e ti, pasta ja ka dhën shpirtin. Pas një kohë, Hazreti Ademi duke ndetur në gjumë, duke pushuar, Allahu Dhul Gjelal, nga një brinj e Hazreti Ademit, kështu, nga të zemrës, po në shumë e shtremt, se në shumë afrë këtu, nga ajo kanë zjerë, nga ajo brinja, Hazreti Ademit, kanë zjerë Hazreti Havë. Kjo është spjegimi i vërtet. Hazreti Ademi nuk është prej mejmunit, kam barua jo. Hazreti Hava nuk është pjese djallëris, por është pjese njeriu të rëndon, pra pjese Hazreti Ademi. Lirisht mund të shtërëm një pytje, ne si musliman. Allahu Dhul Gjelal e kryuje Hazreti Ademin prej tokës, po pse nuk e kryuje dhe Hazreti Havën prej tokës? Pse Hazreti Havën e nëzori prej trupit të Hazreti Ademit? Hazreti Ademin e kryoj nga toka, sa i duhet këtë fuqi, forcë, ta punon tokën, ta ndërton tokën, të ndërton ndërtesa. E dini mo, toka përmbahet prej fuqis, fuqia, qelë rrugë, prish kodra, lavron, punon, kjo është, kjo donë fuqi. Këtë duhet të bëj burri, mashku. Gruan e kryoj prej njeriut, prej trupit të njeriut, se ajo nuk qenë as kanale, as tonele, as lavron, por ajo edukon, ajo një pune, ka një detyrë, edukon, ajo është edukatore. Prandaj Allahu Dhul Gjelal ja ka falë natyren femrës të urt, të dhimshme. Andaj, Kurani Kerimi thot, Khalaqa dhekara wal untha wa inne sa'yakum la shatta. Allahu Dhul Gjelal ka kriju mashkull dhe femë dhe punët ua ka ndajt, si cilët ja ka dhon punën e vetë, detyren e vetë. Punë të cilën e kryin mashkulli është vështirë ta kryje femra, është vështirë, ndoshta dhe ta kryje ama me lodhje, me vështirësi, ndërsa punën të cilën e kryin femra buri se kryin hiq, as me vështirësi, as me letësi, se ne kryin. Andaj, ata që kanë mendu dhe kanë tentu të i bëjnë të barabart, ato janë të barabart, në shumë segmente, janë të barabart në të drejt, në të shkolluar, në veshmbathje, në trashigimi, gjdo njën e ka drejtin të drejten e vetë. Mirë po, a që mundohet të detyron femrën të bëjnë punën e mashkullit, ka gabu. Femrë është konsideruar më parë dhe është trajtuar shumë gabim. Të qifutët femrë është trajtuar shumë keq. Pse? Fajnë, qëfar faj ka femra? Qifutët kanë thonë, femra ka faj, se ajo ka hongër prej pejma sëndaluar e pastaj e ka mbashtru edhe Hazreti Ademi. Kjo është shtrembim. Ndërsa Kurani Kerimi pastër në spikon dhe thot, shejtoni i ka thonë Ademit a.s. Ja Adem, o Adem, pse nuk hanë prej pësej pejme? Tha, Zoti ma ka ndalu. Adem,
me hongër për kësaj pemë ty nuk vdes kur. Fa ekala dhe hongër. Hongër Hazreti Ademi, pse Hazreti Ademi, pse themi Hazreti Ademi hongër përpara? Se shejtani kish punë me Hazreti Ademi. Shejtani donte ta mbashtronë Hazreti Ademi. Si ta mbashtrojë Hazreti Ademin, pastaj nuk ka problem. Ne në shumë raste kur bëjmë ndonjë punë që s'na kanë dhe disi, thojmë hoxhbe ose abe nuk dashta kjo punë, nuk është e mirë ama çka t'ju bëjmë be gratë i bëjnë këto punë. Ani, që po ja ulëm grave, po mos dëshin burrat, gratë se ne bojsh. Shumë punë ka që dun t'i bëjnë gratë, po kure vendos burri, zbonët. Hongër Hazreti Ademi, bashkë me to hongër edhe Hazreti Hava. Kjo është pak historie, pak malarë. Pse shkum deri atje? Kështu thënë që futën. Hongër Hazreti Hava e mbashtroj Hazreti Ademin. Jo. Hazreti Ademin e mbashtroj shejtani. E pasi hongër Hazreti Ademi, hongër edhe Hazreti Hava. Vinte të krishterët. Ata thënë, femra shumë fajtore. Pse çka ka bon? Pa ajo me të që ka hongër prej pemës e njojnëta. Ka hongër, ka gabu, andej, Allahu Gjeleshanu për me jafol gabimin Hazreti Ademit edhe njërzive me jafol gabimet e ka bon kurban birin e vetë Hazreti Isa. Edhe këtë hiqe, lejnë. Që ka thonë tjërët, filozofët? Sokrati ka thonë femra është qelësi i shërrit. Filozof, i njohur Sokrati. Ka thonë femra është qelësi i shërrit. Hindusët ju kanë vesh vajzave të vogla, ju kanë vesh ka një parkpuc të ronda prej hekuri, në vend ju veshin papuqet bukura, të leta, ju kanë vesh këpuc të ronda, trasha prej hekuri. Pse? Që të mos rritet edhe kjo të jashkoj e vlaut vetë. Kjo duhet jese ma e vogël. Edhe kjo është filozofi. Shtremt, a? Këto e në të kalume. E qka thot Islam? Ta shfeje jonë. Qka thot Allahu Dhul Gjelal në këtë kontest? Allahu Dhul Gjelal tha se nga mëshire e ti a i ka kriju bashorten që të pushoni dhe të jetoni së bashku dhe të jetoni me harmoni. Sa i takon i badeteve pa kur fardalim. Kush e ban një pun të mirë, qoftë mashkull ose femën, se vapin e ka barabar, pa ja cungu asë një gram. Men amile minkum min dhekerin au untha wa hua mu'min, fele nuhjenehu hajatën të jibe. Allahu Dhul Gjelal thot, kush ban një pun të mirë, pre juve, ndash mashkull, ndash femër, ne dhe tash problema to. Në më thanë, pa kur fardalimi. I thanë disa gra, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur Allahu Dhul Gjelal përmend në Kur'an, elledhine amenu, inne elledhine amenu, amilu salihati, ata është për emër mashkullor, ata që bëjnë punë të mira, besojnë dhe bëjnë punë të mira në shumë ajete kuranore, sa gra thanë, ja Rasulullah, Allahu Dhul Gjelal i përmend burrat, po jo gra. Tha, qa ti jënë edhe gra, musliman? Tha, jo, ja Rasulullah, ne dumë të në përmendje dhe neve. Vjen Gjibril a.s. dhe thot, innel muslimine wal muslimat. Muslimant edhe muslimanet. Wal mu'minine wal mu'minat. Besimtarët edhe besimtarët e kështu me radhë. Pastaj, sa i takon barazis në ibadet, padalim. Bile, pejgamberi sallallahu a.s. në gjamin e ti, ndajti një vend të posaqëm dhe një hyrje të posaqme dhe e quajti dera e grave. Edhe sot e kësaj dite, në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka një derë, i thënë dera e grave, dhe gratë shkojnë në xhami lirisht, marrin pjesë, falin pesë kohë të namazit, me derën e vetë të posaçme që të mos bëhet kallabollok në mes grave dhe femrave, dhe meshkujve. Ne, shqiptarët, pak e kemi kështu edhe, a bet, gruje, çka i gruhet, gruhet, çka i duhet xhamia, gruhet do vjen xhami. Ne? Po ndarse ma shkojnë, po ndarësëm shkojmë, ama adje, ma e sigur të është vendin ndarësëm, ma e sigur të këtu në gjami pak si i dishit. Zotin arrujt. A nuk është kjo nga të res? Ha? Pra pa kur far diferenze, pa kur far dalimi, pa kur far marje të hakut. Në gjami të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, pas ka një derë të posaçme, i thonë dera e grave. Në Kur'an ka një sure, nga suret më të gjata, e ka emri suretun Nisa. Sureja e grave. I ka kushtu kujdes Allahu Dhul Gjelal pra çështje së femrës, një derë në xhamit pejgamberit, dera e grave, një sure në Kur'an, sura e grave. Por kur është ngatruar çështja, është bë problem, siç thash, ose e kemi u hazuar nga krishterët ose nga kanuni i lekës ose nga
madhjen shqiptarizëm, jo madhjen islam, atëherë është ngatresë ynja, e tash na kanë përzi çështjet, e sidomos tash çështja e edukatës, çështja e edukimit, çështja e veshmbathjes, çështja e shkollimit. Saqë në shumë troje tonat që jemi më, të them, më kritik, është vëllezër mbulesa. Këto duhet ta kemi të qartë. Në kohën e muslimanëve të parë, një grua në treg duke bën shitblerje, një qifut prej mbrapa mori një drun të gjatë dhe pres largu ja ngriti teshën asaj femrës muslimane. Ajo vikati, musliman ndihën, ngajti një musliman edhe një qeter, ngajti një jahudi edhe një qeter, kështu që u bën një fesat, u bën një tolovi, për shkak se qifuti dashi të zbulon trupin e femrës muslimane dhe me trafti. Mirë pa i ka gabua, atëherë s'ka dit, ka qenë primitiv. Pastaj që futët u mësun, e hoqen perde në muslimanve me kulturë, me artë. Edhe asaj nëj nuk i thomi lakuriqësi, po i thomi artë, i thomi sport, i thomi film, i thomi dramë. Ja kemi vunë disa emna tjera, ndërsa jo emnin e ka, turë që ti thë një fjallë, në musë së zlëpë. Jo ruajtje e nderit, lakuriqësi. Pse va? Qëfar mbashtrimi është ki? A që është mbashtrim sa që dikush bile e diskuton, e bon qështje diskutabile, qështje në mbulesës. Ndërsa mbulesa për femrën është mburoj, kur gjë tjetër, është mburoj. E tash, një ish kryetar ushtarak i Turqisë, ishin bashkëtru shumë njërës tonët e kishpa në televizion të thonë se femra muslimone e ven shamin kur punon kuzhin që tjese e pastër, ndërsa për shami për mbules nuk ka ajet kuranor, po si t'kes ajet kuranor në dale dhe një hoxhën e të më thote. Amaj televizion i ndorë, pushtet i ndorë, pendrek i ndorë, edhe tash në dale dikush të më thosë, edhe shkuzon kërkush, kush si alejojnë në hoxhës dale në televizion thosë, e ka dirën bilot. Edhe njerëzit dyshojnë, thonë, a i mundet t'je se kjo? Shif, a i tha, ne dole dikush, zdole askush, dhe nga kjo u bindëm se nuk pas ka jetë kuranon, kete pas kanë qitë hoxalan. Ajeti decit, ajeti qartë në surën Ahzab, Allahu dhul Gjelal, e porosit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja e juhen nëbi, ma para tharse, kuran dhe në thotë fjallë Allahu dhul Gjelal, ja e juhen nëbi, o pejgamber, kulli e zvajike, wa benatike, wa nisa il mu'minin, e ju dënine min gjelabi bihinne, thuë o pejgamber, grave tua, bijave tua, dhe grave të muslimanve, ne të ambullojnë trupin, ne të ambullojnë trupin, dhe mos të zbulojnë zbukurit e tyre. Në kohën e Arabëve më herët, ka qenë një tradit, ato kanë vesh bilizik në kamë, i kanë vënë fund gjunjit, kamë, i kanë vënë ata. Edhe kur kanë hecë, kanë bo zhurmë. Edhe ato Allahu dhul Gjelal e kanë ndalu. Edhe atë zhurmën e zinetit. Mos flasim pamja. Pamja është ndalu. Edhe zhurma, pse zhurma? Se një fece hecë një grua e huj. Edhe atë ka logaritë Allahu dhul Gjelal fitne dhe ka thënë wala ja dribne bjergjulihine. Mos ti përplasin këmbët që të një fece qka bajnë ata. Më thënë kështu, i ka pres largu i karujt, ju se keni haru. Çka tha Ahmed ibn Hanbeli kur e pa një grua se era ja ngriti teshën, ja pa fundin e këmbës? Çka tha Ahmed ibn Hanbeli? Aman o Zot, e mbrina kohën e fitnes. E mbrina kohën e fitnes. Pra, zbulimi trupit të femrës është në domin e saj, kurse si në dobin e saj. Kjo është parim, për kësaj s'kemi ku të ikim. E, pse jemi mbashtru, ajo është pyetje në vetë. Si jemi mbashtru, është pyetje në vetë. Mirë po, ai që është mbashtru dhe e din se është mbashtru, ai është lehtë, por dikush është mbashtru dhe ende mendon se s'është mbashtru. Ende mendon ai mbashtru, mendon se hoxha don ta mbashtrojë. E hoxha që të bën hoxha, don ti që na çojë neve ti mbulojmë gratë. Tash shekulli 21, ki don të na mbashtrojë ne. Ai është i mbashtru. Vëllezër të dashur. Allahu dhul Gjelal në Kur'an thot: "Ja bani Adem, inna enzelna aleikum libasen juari sauatikum warisha, wa libasu takua dhalike khair." O njerëz, o beni Adem, Allahu dhul Gjelal i thot gjithë njerëzit, unë për juve kam qu tesha. Allahu dhul Gjelal ka kriju
gjëra për të cilave ne bëjmë teshë. Kam që mbuloj teshë për të mbulu trupin e juaj. Mirë po, kur prishet rendi, njërzive ju duke të mëmë ajo që ka sësh me rendi. Na, me e pa një njëri me pantollet shkurta dhe me mëjtë shkurte me dalë një burë, kështu me dalë për midistu dhe së ne, shqiptarët, në vendin tonë, ose me e pa dënjoni këtu, na duke të shumë dalash. Po, kur e shofim një grua, është normal. Koha e ka bot vetën, e jenë mësusit, pa, për gratë mundet ashtu, për burët të zbanë. Ndërsa e kundërta ju i dini shartet e mbulesës për namaz të burrave dhe të grave, mirë po ne kemi bërë të kundërta. E Allahu dhul xhelal thot: "Anzalna aleikum libasen yuwari awsawatikum", e mbuloni trupin e juaj mbuloni, warishan dhe zbukurim. Pra tesha mbulesa është zbukurim. Wa libasu takwa dhalika khair, ndërsa mbulesa e takvas, e frigës së Allahut, e nderit, ajo është edhe me dobishme. Pra paskim tre lloj tesha. E para për zaruret, me mblu trupin. E dyta për zbukurim. E treta takvaja, devoshmëria, friga Allahut, turp për Allahut. Një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem ishte e smund psihikisht. U smundte, i bike smundja i vinke hove hove, disa. Edhe ajo bën shikajet, anë kohët të pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, tha ja Resulallah, në shumë raste e humbi veten, lutja Allahu dhul xhelal të më shëron, të më largon këtë dhimbje, e humbi veten. Ku jam bi, e humbi veten. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem tha, si të dush i lutem Allahut të ta largoje këtë smundje, po nëse don të durojsh, duro, Allahu të shpërblej me xhenet. Zgjedh dhe njonë, se smundja është pastrim, ngritje dërejgjeve. Allahu të ka godit me këtë smundje, i lutëm Allahu të të shëron, ose dura të fitësh gjeneti. Ajo tha, ja Resulallah, unë haqë që po duroj, pa e kam një problem, se kure humbi veten, e hek shamin. Kure humbi veten, e hek shamin, mund kjesë njërës të huj, këtë smund të duroj. Subhanallah, për nga smundja e ka hek shamin, u ka frigu. U ka frigu se pse e hek shamin duke qenë në smund. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam boni lutje. Pra, kështu e kanë pas frik muslimanët nga zbulimi i trupit edhe në rastin e smundjes. Por çera xhera tha se kam dert, ama frikën e kam se ndoshta unë nuk e di veten e ndoshta mund ta hek edhe shamin. Këtë kishte der. Nuk i kishte der se mund të bëjë dënë telashe, dënë problem, dënë thime, dënë vrame, ama problemi ishte te zbulimi i kokës. Pastaj zbukurimi. Zbukurimi i femrës jashtë shtëpisë është punë e urejtur, është një haram prej harameve. Ebu Horeri ka taku një grua të shku në xhami ditën e xhuma. Mirë po, kur ka kalu pranë Ebu Horerës, i ka ra par era parfibit. Edhe Ebu Horeri, edhe pse a ishte mbulume, edhe pse ishte grua e huj, spati durim. Por i tha, oj motër muslimane, për ku je të shku? Tha në xhami. Tha nuk lejohet. Nuk lejohet me këtë parfim të afrohesh në xhami, po duhet të shkosh të shpia, të pastrosh parfimin, të hekesh nga trupi, e atëherë të vish në xhami. Pra asë në xhami me parfimose. Është ndaluar për femën parfimi jashtë shtëpis. Është ndaluar për femën në muslimone zbukurimi jashtë shtëpis. Gruja muslimone, femra muslimone zbukurohet, parfimoset, drejtohet, zinet lediset, stoliset, vetëm për në shtëpit vet, vetëm për një qahin e vet, vetëm në dhamë, në shpit vet, ndërsa jashtë shtëpis, vlezër, është një smundje për smundjeve të randa, të cilat duhet më shpesht i përmendim, të cilat duhet të kemi kujdes ndaj tyre, se kur fardobije për e kësaj nuk kemi, kjo çoroditje që na ka godit neve, sidomos shqiptarve, kohës fundit që na kanë mbashtru të tjerët, duke mendu se me ketë kemi përparu. Edhe ne më kështu moj, kemi bo, shablone kemi bo. Nëse e shofëm një grua, të veshë, bukur mirë, në fakultet, ose në detyrë, në pozit, por si ta është e mbulume, s'na e zenë synin se është e përparume. Ndërsa si të është e zbukurume, atëherë themi kjo e paska kuptu realitetin. Paska dalë nga mbra pambeturia. Në më thonë, ne këte kemi atë kufinin, e përparimit, e veshur ose e zhveshur.
Ajo është shkollume ose jo është shkollume. Kjo është gabimin të cilin është pjekur të ne dhe ka marrë fund të ne, më kështu ne gjukojmë, por përkundrazi, vëllezër të dashur, nuk është ajo e vërtetë. Duhet të kemi kujdes në edukimin e fëmijëve tanë. Duhet të kemi shumë të kujdesshëm, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu ka thënë: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Çdo njeri prej juve është bari dhe për tufën e vet do të bëj përgjegjësi. Pra burri bën përgjegjësi për familjen e vet, ashtu edhe gruaja bën përgjegjësi për shtëpinë e vet, ndërsa përgjegjësia e ruajtjes së nderit dhe mbulesës të bashortes, një pjesë e madhe asaj i takon vet bashortit. Ai duhet të jetë i kujdesshëm. Edhe pse la te ziru wazira të mvizra ukhra, askush nuk ngarkohet me gabimin e qetërkuj, por kur është raporti, burre grue kanë hise të njëni qetëri. Prandaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ata njerës të cilet e ruajnë edukatën, e ruajnë nderin, së bashku, bashk punojnë për formimin e familjes së shëndosh, dhe me edukat në atë familje ka bereqet. Ndërsa, ato bashkërtojnë, të cilët nuk i kanë raportet të lidhta mes vete dhe nuk e ndëgjojnë njëri tjetrin për raportet, për rregullat e jetës bashkëtorë, aty më nuk ka bereqet. Atëherë bëhet sikur në perëndim. Na e dim perëndimin, përparimin e perëndimit e dim. Dhe për këtë na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, që ka thonë, do të vi koha dikush më lehtë do ta kesë ta ruajë një klish me vete në shtëpi se sa një fëmijë. E këtu kush e ka prunë këtë shkallë përveç se që kjo, largimi nga edukata. Largimi nga edukata njërzore dhe e ka humë kontrolin edhe ta shifet qka është të ndohë. Abortimet, mos martesa në kohë, shkurorizime, njoni i perendimit e vetë njonin për tonëve e pytë, ti i kje dhe babën e dhe nonën së bashku, pa morë edhe ne, alhamdulillah, ne i kemi edhe babë dhe nonë. Ato habitin, si mund t'i kesh edhe babën edhe nonën, pse? Se ato ja babën e kanë, ja nonën, të ditë problemës. Rallë për tyre e fillojnë jetën bashkë dhe e mbarojnë bashkë, e fillojnë dikure e prishim, pse është bo mod është bo, gjo normale. Ndërsa të muslimon të krejë, diçka tjetër ka qenë. Dhe, mu për atë, gratë ashabëve kanë qenë ashtë kujdesu, kanë qenë atë kujdes me paruajtjen e moralit, dhe kanë pas parim, kur ka dalë burin gurbet, gratë i kanë thonë, gruja i ka thonë burit vetë, o filan, ke frikë Allahun, mos të bish haram në shtëpin tonë, se na mund të durim unësi në dynjo, po jo azapin e gjehnemi. Ndërsa bashorti kur është këthi prej pune, prej gurbeti, prej trektije, bashorti se ka bo këtë pytje, sa ajete nga Kurani i ke mësu, ose sa hadiset pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ke mësu. Kështu ka qenë jeta e atyre dhe pse kanë pas varfri, kanë pas fukarallëk, me gjithë ato, shpirtërisht kanë qenë shumë të ngroft, shpirtërisht kanë qenë shumë të lidhur me zvetë. Dhe elhamdulillah që ne si musliman, qatë Kur'an që i kanë pas ato vëllezër të dashur, qatë hadithe që i kanë pas ato, i kemi edhe na. Mirë po, trajtimi ajeteve të Kur'anit dhe hadiseve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka ndryshu, qatë Kur'an i kemi edhe ne katalog, kushtetut, të cilin e kanë pas, edhe ato, pse ato kanë përparu me këtë Kur'an e ne kemi me të mrapa, ato ne e bon të kuptojmë, ne e bon të kuptojmë rasti kur një njeri ka shku të Ahmed ibn Hanbeli dhe ka thonë, ja imam, kam një dhimbje, është mirë të ma lexosh surën Fatiha, pra elhamdulillahi rabbil alamin, është mirë, kur ka në një dhimbje fëmija, kur ka dhe një trem dhe një gjohë, është mirë të lexojmë Fatihan dhe të afrim, është sunet pejgamberit, tha, a bënd të ma lexosh elhamin e të mfrinsh, tha se Hazreti Omeri, pra është trashigu, se Hazreti Omeri, kur e paska lexu Fatihan, e ka fri njeriun, i është largu dhimbja. Ja lexon Fatihan e frin, hiq si ban mirë. Tha edhe një herë e lexon e frin si ban mirë. Tha, po që këtë Fatihan kur e ka lexu Omeri shumë mirë kish pas bon, ai alim i mençëm, i urtë, i sinqert, tha, po bre vëlla, Fatiha është çajo, po xhema Omerin ta këndon. Fatiha është çajo. Çaj Fatiha në umbi, në elhamdulillah dhe në e këndon. Ja vesh taravi 33 herë këndon. Ama për me këndu në rregull e këndon, ama kush e këndon? Tha Gjema Omerin të këndoje. O vlezër të dashur, që ki Kur'an ka qenë katalog, që i ka përparua të musliman, burat edhe grat, kalon ndikim
të muslimant, pa dallim gjinie, që ki Kur'an, që ki hadis, që ki biografi e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kë por kalon shumë dikim dhe shumë kanë përparu dhe kanë qenë të kënaqur se kanë pas Kur'anin libër të vetë dhe kanë pas pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edukator të vetë. Mirë po, modernizimi e ban të vetën, por inshallah ne nuk i dorëzohemi modernizimit ashtu totalisht, edhe pse diçka na e ka marrë që qoshim po na tërhek dhe ne jemi tash në krizë, sidomos jashtë vendit, sidomos fëmijët ton, rinia jon janë në hall. Megjithatë, të mundohemi vëllezër të dashur, së bashku në xhami, në shtëpi, të mundohemi t'i edukojmë, t'i përcjellim biografinë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, të mundohemi t'i mësojmë Kur'anin Kerimin, të harrojmë dhe të binden, le të binden se Evropa është mbashtruar. Evropa pse është mbashtruar vetë me lënien e fesë? Ato e kanë lënë fenë, çështë sigurisht e kanë lënë, po shifet. Statistikat evropiane po tregojnë se evropianët 70% janë bol laik. Laik do të thotë pa fe. Sa kanë mbet fetar? 30%. Andaj, që ato 70%, çka do të bëhet me ata? Duhet bëhet diçka, ose da pranojnë Islamin, ose do zhduken. Rrugdalja tjetër nuk ka, rrugdalja tjetër për njerëzimin, jo vetëm për na. Rrugdalja dhe shpëtim për mbar njerëzimin, shpëtimi i fundit dhe treni i fundit, vagoni i fundit të trenit të shpëtimit është Islami. Këto nuk e them ne se na kondit, kjo e vërteton praktika sot se njerëzit e shkolluar e pranojnë Islamin. Mirë po, te neve dhe mo ka mbashtrim, ose të themi vetë mbashtrim, nga mos njohja, nga mos dija, nga mos kujdesi, nga gajle që na kanë preokupu në këtë jetë, prandaj ne nuk guxojmë kështu të mbashtrohemi total, po duhet të mburemi dhe të bindemi se shpëtimi është në rrugë të Allahut dhe Gjelan. Qoftë në edukimin e fëmijëve, qoftë në jetën bashkëshortore, nuk guxojmë të mbashtrohemi e të thotë dikush se po, Islami ja ka marrë femnës të drejtën. Çfarë të drejtë i ka marrë? Po që e ka detyru të mbulohet, po mbulesa është në dobi të femnës. Po ja ka ndalu shkollimin, jo, shkollimin ja kemi ndalu ne, feja s'ja ka ndalu. Po kur ndahet pasuria, djali merë dy, vajza merë një, po ne hala një s'ja kemi dhënë. Po kur Allahu dhul Gjelale ka përmendet që kun martes që bashortes t'i epet një qahi, t'i epet mehri, në shqiptarët, këtë se kemi traditë. Me marë me bo një anket, ne që thëjmë, trumpetojmë neve, se Islamja ka marë të drejtën femnës. Unë e thëmë Islamja ka dhënë të drejtën, jo ja ka marë. Pra bëjmë një anket, e marëm një mikrofon edhe dalëm shqiptarët ku jënë, ku do që gjinden, edhe i pysëm, a ja ke dhënë një qahin bashortës? Qëfar është aje? Njërit njeri thash, a ja ke dhënë një qahin mehrin, kur është bo kurorizim, a ja kanë caktu një sasi të mehrit, a ja ke dhënë bashortës? Tha hoxhën se komendën ta lëm. Thash pse? Tha po një qahi jepet kur ta lëmsh. Kjo është trembim, që kjo është trembim i fesë, një qahi jepet para se të martohesh. Ja e bashortes mehrin, në ato ka bereqet, ka muhabet. Ku e praktikojnë shqiptarët këto? Njoni thot, hoxhë nuk e merë. Thash si nuk e merë, ja ke dhonti? Tha vëllai thash një ditë, tha jo, a di thash pse ka thënë jo? Sa ju kujton se kur ti thosh ta merrin, ju t'i thon të të lëm. Tha nuk e merr. Ishte shkruajt për haç, çaj njëri ishte shkruajt për haç. Tash i shkruajt për haxhillok, tha po, tash për hajër. Tash kur të shkosh te shtëpia, do ti marrësh sa i regjistru ti për haç, 1200 euro me autobus. Tash di marrësh çast holla, edhe të japish bashkëshortë, di thosh këto janë tuat. Se deri tash s'ta kom dhonë një qahin. Ma bon halat se ta kam vanu. U desh me ta dhonë para 40 viteve. Po shqyqir nuk ka kamat të nese. Mi avu dhe kamatën del problem. Po pa kamat, do t'i thush që e mere. Ajo do thot jo nuk i du. Ti do t'i thush mere, se këto i ki pri te, pri zotit, i ki e hedije. Dhe me që të pare, shko nesër, shkruhesh, vin haxhillëk me mu. Tha atëheri mere dhe vin. Dhe me i mere atëher. Po dhe me atëheri mere. Po ti ja jep që mos i mare. E kur ja jep ti i thuhet të t'jap edhe kështu i mrolet pak, ha? Atëherë e si merr se frigë. Po këtë shembull këtë japim vetëm si shembull si manipulojmë ne. Edhe ngrihet pastaj njëri thotë Islami ka hak femrës. Jo, Islami ja ka dhënë të gjitha, po unë edhe ti ja kemi hak. Bile dhe e mbashtrojmë edhe manipulojmë. Pra një pasqyrë të shkurtë të vogël vëllezër. Lidhje me raportin bashkëtor. Si e trajton Islami jetën tonë bashkëtorë dhe si e trajtojmë neve?
Femra, femra sot për sot është në mes di rimave. Njona është ajo emitimi I të huajve, qetra është fanatizmi në emën të fesë. Bohën disa ngulfatje kështu, në emën të fesë, fanatik. Ku guzon gruje me ardhë në gjami, ku guzon gruje me bokë, zguzon gruje me boa. Kësë e thonë fanatizmi të prumë, ndërsa pala tjetër, kështu, liri totale, pa kufi, modernizim edhe mbashtrim. Pra ne, duhet të zgjedhim mesin, as të kemi fanatizm të tepruar, ne mën të shqiptarizmit, as ne mën të kanunit të lekës, dhe pak të afrojmë, edhe të mos e lirojmë që të lirohet kret, ashtu si e kanë liru të tjeret, se edhe ato kanë dështu, edhe ato kanë dështu. Mesi dhe shpëtimi është në sërati mustakim. Ne Allahu dhu gjelar, në gjdo namas I themi, I hedin e sërat al mustakim, o Zot na udhëzo në rrug të drejt, ndërsa thomi na udhëzo, e shofim ku është, po disis në kondet. Inshallah Allahu dhu gjelar në mundëson. Që jetën ton të jetojmë islamikisht si në kahije, fëmijët ton, që ofshin djemë vajza, të edukojmë në frimën islame, dhe të formojmë në familje tona ambient islam. Ambient islam, të vije era islam, jetës ton të përdiqme, dhe inshallah Allahu dhu gjelal, me Kur'an na udhëzon dhe me Kur'an na shpëton, dhe Kur'an inshallah në dunjo dhe në ahiret, udhërëfis në bëhet, dhe Allah inshallah na shpëton nga çdo e keqe dhe vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alamin. وجب الشكر علينا ما دعا لله دا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا edhe davet. Dini pa davet nuk mundet, o vëllezër. Dini pa davet nuk mundet. Pa thirrje, pa ndihmë të njëna tjetrit. Roli davetit nuk është vetëm I yni vëllezër të dashur. Po femrat mund të ndihmojnë dhe mund të ndikojnë më shumë se ne. Ne në për xhamia nuk I kemi prezant. Na në xhumon nuk I kemi prezant. Na në përtubimet tona fetare nuk I kemi prezant. Na qati murin e kemi maton së ndalim t'i thom një motrës tonë, t'i thonë gratë tona, fale për motrë namazë, edukohet pak fëmin, më t'ambulloj trupin, bone këtë hajrat. Jo, pse? Ne imi t'angazhum. Ne imi t'angazhum edhe familjarisht mu imi t'angazhum. E dikush na e ka prish hesapin, luksuzi, pasuria, modernizimi. Zbukurimi shtëpi, zbukurimi dhomës, I salonit, I kuzhinës, hekurosja, qajt ftof, qajt nxef me filter, pa filter, kafe, me tomël, pa tomël. Këto punjo, në vëllezër, këto e në angazhime, e tani namazin se në farë. Tani imbetet edhe farëzi I vetë imbetet pa farë. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتول أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين
يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العظيم تداشر بلايزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم اردنان الله علم بمراده Andaj falenderimi i takon Allahu Dhul Gjelal për çdo të mirë që na ka dhënë, e sidomos që na ka mundësu të jemi antar të kësaj feje të vetme e pranuar. Salatet edhe selamet i akushtojmë edukatorit ton suprem Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Juve ju përshëndetim me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Në të njëjtën kohë përshëndetim edhe Radio Pendimin, i cili i përcjell sa ligjërata drejt për drejti, po ashtu përshëndesim edhe ndëgjuesit dhe ata të cilët i përcjellin këto ligjërata, modeste në këtë muaj të bekuar, në këtë muaj të mëshirë dhe zefaljes, lusim Allahun Dhul Gjelal që ajtë na mëshiron dhe afë magfiret të na bën. Ligjëratën e kaluar, përmendëm disa rregulla dhe disa mendime të gabuara rreth çështjes së femrës. Pastaj përmendëm disa argumente të cilat japin me kuptuar se femra ka pozicionin e vet, ka rolin e vet, ka të drejtën e vet e kështu me radhë. Para jush lexova një ajet kuranor ku Allahu Dhul Gjelal thotë: Men amile salihan min dhekerin au untha Kush punon një vepër të mirë Qoftë mashkull ose femër Wahue mu'minun Dhe aj ose ajo duke qenë besimtar Nga kjo kuptohet Se qelësi pranimit të veprave është imani o vlezër të dashur Nuk ka vepër të mirë të pranohet të Allahu Dhul Gjelal pa iman dhe nuk pranohet vepra e mirë nëse nuk bëhet për hir të Allahu Dhul Gjelal dhe nuk pranohet vepra e mirë nëse nuk bëhet si pas porosive dhe sugjerimeve dhe mësimeve udhëzimeve të edukatorit ton pra Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ata të cilët janë besimtar ose besimtare bën punë të mira për hirë të Allahu Dhul Gjelal dhe i bojnë ashtu si lypet ashtu si duhet Allahu Dhul Gjelal i gradon me të mira felenuhjenehu hajaten të jibe Allahu Dhul Gjelal thët atyre dhe t'ju apim në këtë bot një jetë të këndshme një jetë të lumtur një jetë me harmoni dhe t'jetojnë të disponuar wële në gjzienehum e gjërahum bi ahseni ma kjanu i amelun ndërsa në ditën e gjykimit në jetën e amshushme do t'i shpërblejm edhe më shumë se sa ato kanë vepruar. Që do të thotë, vepra jon është shumë e vogël në krahasim me shpërblimin që bën Allahu Dhul Gjelal. Por ai e vlerëson veprën sipas niyetit dhe sipas mundësive. Nga se ne me veprat tona, kaq të dobta, shpresojmë që të fitojmë razillëkun e Allahu Dhul Gjelal. Ndërsa me veprat tona nuk pretendojmë se ne mund të fitojmë xhenetin. Por fitojmë mëshirën e Allahut, razillëkun e tij, e ai tani na dhuron xhenetin. Andaj thot, "La najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Me më të mirat që shpërblen Allahu Dhul Gjelal, ka më shpërblej ata të cilët bëjnë punë të mira. Pra lusim Allahun Dhul Gjelal, që ai të na mundson që të bëjmë vepra të mira aq sa ke mundsi, e ai të na shpërblen aq sa ka fuqi. Dhe mirësi dhe mëshirë. Vëllezër të dashur, në njën e këtë ajeti, duam t'i them disa fjalë në lidhje me rolin e femrës në dhabe. Ose thonë ndryshe, roli i femrës në ndihmën e fejës. Ndoshta kjo për ne është pak si fjalë e huj, se ne nuk jemi mësu që të dim se femra ka mundësi të kontribon në dinin Allahu Dhul Gjelal. Nga se ne vetë kemi mangësi në aspektin e davetit. Ne vetë kemi mangësi
dhe nuk kemi aq të interesuar ose të gajlosur për këtë fe. Eventualisht, nëse gajlosemi për fe dhe kontribuojmë për këtë din, oborrin e kemi shumë të ngushtë. Oborrin e Davidit e kemi shumë të ngushtë. Me biçikletën s'an sillesh akolla. Çaq i ngushtë është oborri i bot kuptimit ton për Davet, për thirrje në rrugt të Allahut. Ose thon ndryshe, për ta ndihmuar këtë fe. Allahu Kul Gjelal, për ndihmën e fejes, nuk thot ata të cilët e ndihmojnë fejen, por thot ata të cilët e ndihmojnë Allahu. In të nësurullahe, jenë surukum, o ju thebbit akdamikum. Po që se ju e ndihmoni Allahun, a ju ndihmon juve dhe ju forcon. Ju forcon këtë din, ju forcon në të mirë, e kështu më rrën. Pra, qëllimi nuk është që të ndihmojmë Allahun, sa i s'ka nevoj ne të ndihmojmë, po a i që e ndihmon fejen, dhe ai që ndihmon muslimanëve, dhe ai që mundohet muslimon të nxjerr nga hendeku në binarin e vërtetë, në sirat e mustekim, në punë të mira, Allahu Dhul Gjelal e llogarit ato sikur ai i ka ndihmuar Allahut. Para mendo vëllajdar, nëse ti i ndihmon dikujt, nëse është i dobët, i ndihmon thua po i ndihmoj fise bilila. Po nëse ai është i fortë, i ndihmon me bindje se nëse ti ke nevojë, ai të ndihmon ti më shumë. Para mendo, nëse ti ndihmon fes Allahu Dhul Gjelal, ndihmën Allahut e ke me vete ti kur të kesh nevojë. In tansurullaha yansurkum. Nëse ndihmoni Allahut, ju ndihmon Allahu juve. Pra nëse ndihmoni fes Allahut, andaj vëllezër të dashur, Kurani, hadisi, feja nuk kuptohet ashtu lehtë siç mendon dikush. E lexova dhe u kuptum. A e kuptove po? A e lexove në përkthim Kur'anin po? Urdhno. In tansurullaha yansurkum. E dil thuj pastaj. Po edhe Allahi kish nevojë ti ndihmoj mora? Po ku e morë veshti? Po që e ku thot në Kur'an? Jo, vlaj dashur, qëllimi është nëse ndihmoni fejën e Allahut. A jo Allahun, se Allahu s'ka nevoj për ndihmë. Pra, roli i femrës në dave, në islam, ka qenë shumë i lartë. Ka qenë shumë i mrekullueshëm. Ju e dini bashmirë, se muslimoni numër një pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që Gjibrili a.s. ka zbrit të pejgamberi sallallahu a.s. dhe ja ka përcjellë fjallën Allahu Dhul Gjelal e kara e besme rabbik. Ka qenë Hatijja e cila e para e ka ndëgju fjallën Allahu. Ka qenë Hatijja bashortja e pejgamberi sallallahu a.s. që 6 muaj me radhë në majet kodrës të Gjebeli Nurit ja ka që ushqimin për çdo dit ose një dit po një dit jo në 3 dit ka hec e ka udhëtuat kodër të lartë për hir që t'ja çon bashortit të saj pra ushqimin se ai ka dalë atje është largu. Këtë kemi thonë më parë. Pra është Hatijja besnikja, është Hatijja e para që ka thonë shahadetin pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është Hatijja e cila është falë e para mbas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kush është xhamati i parë që ka falë namaz me pejgamberin? Hatijja. Pra është grua. Osh Hatijja radiallahu anha, për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ajo është zonja e xhenetlive. Pra gratë që ka do tjenë gjithë muslimanet, gratë prejnë Hazreti Ademin, e derisa të ekzistoj kjo botë, sa muslimon dhe hinë në xhenet, sa femra dhe hinë në xhenet, zonja e të gjitha banoreve të xhenetit, osh Hatijja radiallahu anha. Pastaj vjen Fatimja radiallahu anha, e bija e pejgamberit, pra edhe Hatijjes radiallahu anha. Pastaj është Hazreti Merjemi. Pastaj është gruaja e Firaunit, e cila është quajtur Asije. Pra qenë kanë tri gra, të cilat i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë këto janë sejidatu ehlil xhenne, gratë e para, zonjat e xhennetit. Ju e dini se këtu në dynjë, grave kryetarve ju thënë zonja e parë. Zonja e parë, grye kryetarit është zonja e parë e grave të ati shteti. Mirë po, me ndrimin e postit të burrit të saj, ose me kalimin që të mbot, ajo më nuk është zonja e parë, vinë një qetë. Edhe kur është zonja e parë, e kujtë është zonja e parë, e disa grave me një shtetë. Ndërsa Hazreti Hatijja është zonja e parë e mbar grave të cilat do tjenë gjennetli. Ju dini çfarë vlere ka shahidlloku? Shahidlloku ka vlerë të lartë. Një grua
të cilës i kishë ndru jetë djali në luft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shkoj të pejgamberi dhe tha, ja Resulallah, është djali im në gjennet ose jo, sa i nuk ishte vrat direkt, por kishte artë prej dikundi një shigjet, mos i maron lufta, e i kishë ra ati edhe i ndrën jetë. Kjo ishte e dyshimt, a thu val, djali im logaritet shehit, është në gjennet ose jo. Tha, ja Resulallah, nëse është djali im në gjennet, s'ka problem, jam e knaqur, po që se nuk është në gjennet, ja Resulallah, ki me marrë vesh ti edhe mbarë bota se çka kam me bo. Do me thonë, do t'a vajtoj. Ulemat kanë thonë, se kjo nane e këti shehidit, kur ka thonë, do t'a vajtoj, ende nuk ishë bo haram vajtimi, e pasta ju bo haram të vajtuarit e të vdekurit. Fjallën e kemi kjo bo një pyytje pejgamberin sallallallisa. Shqyqe është farnone. Shqyqe është farnone. O, Resulallah, nëse i biri im është në gjennet, elhamdulillah, unë jam dakord. Ska problem, u kri, nëse është në gjennet. Po nëse nuk është në gjennet, ja Resulallah, unë kam bet pa evlak, edhe në gjennet nuk është, atëherë kam me vajtu. A nëse është në gjennet, ska qka ta qaj. Si qëfar bot kuptimi ka pas kjo non, si të është evladin në gjennet, ska pse ta qaj, në gjennet është. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, oj motër muslimon, ti mendonë se gjali itë është në një gjennet? Jo. Shehidi shëtitet në të gjitha gjennet. Nëse bëmirësit tjerë e kanë fitu nga një gjennet, nga një derë të gjennetit, për shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, ata që agjënojnë do të hinë ka dera rejan, ata që japin sadaka shumë do të hinë ka babu sadaka, ata që qirët ka jo derë, gjennet, shehidi të gjithë derë të gjennetit i ka hapë. E mirë tash, kush është shehidi parë në islam? Shehidi parë në islam është një grua, e ka pas emnin Sumeje. Kjo Sumeja, radiallahu anha, me bashortin e vetë, e kanë marë mushrikt dhe janë kërsnu dhe i kanë thonë, o këthe pri islamit, ose mbytje. Ka thonë, mbytje ka, këthes jo. Edhe e kanë mbyt para syve të burit vetë. Pas të janë kërsnu burit të njojnëtën. Të njojnëtën e ka bonë. Jasiri, të njojnëtën e ka bonë. Edhe i kanë bëjt gruën se pari, pas të i burin, kanë shku shehid. Shehidi i parë, për sëri në del grua, muslimoni i parë, pas pejgamberit, Hazreti Hatijgja, dëshmori i parë, mbar historinë islame, Sumeja, radiallahu anha. Pra, ju keni të qartë dhe dini se, Hazreti Nuhi, Hazreti Luti, sa vite ka thirë Hazreti Nuhi? 950 vjet. 950 vjet davet, 12 vjet janë bo muslimon. Disa ulemo, këto e lidhin me atë se, një ndër pengesat e moshapjes të fejës, të popullit të Hazreti Nuhit ka qenë, bashortja e ti. Ajo s'ka besu. Gruja s'ka besu. E njojta me Hazreti Luti. E jetë Hazreti Ibrahimi. Hazreti Ibrahimi ka qenë shumë i suksesshëm në përhapjen e fesë. Bashortja e tij ka qenë muslimania e parë pas tij. Po ajo ka edhe një karakteristikë tjetër. Kur e ka marrë Hazreti Ibrahimi bashortën me gjithë djalin e posalindur dhe e ka çuar në Mekë dhe pranë Kabes e kalon aty ku del uji i Zemzemit. Edhe e ka kthyr shpinën, i ka shiquar edhe një herë para se të humbet, të largohet, ka shiquar edhe një herë gruja e vetë e ka thirë Ibrahimin, o Ibrahim, ndalë, kam një pyetje, urdhno, a Allahu të ka urdhnu të në lënsh qëtu? A Allahu të ka urdhnu të në lënsh qëtu? Se ka marrë mendje, për që me në lënë? Me lënë grua me një fëmijë të vogël, që ati me i lënë hu vetë, o Ibrahim, a Allahu të ka urdhnu? Tha po, Allahu më ka urdhnu me ju lënë qëtu, ndorë të ti ju kam lënë. Ndorë të Zotit ju kam lënë. Emri Allahut kjo është. Kjo është urdhi Allahut u kri. Çka tha kjo zonjë muslimane? Çka tha? Atëher o Ibrahim, shko rahat, pse je na ke lënë dorë të Zotit pasi ai të ka urdhnuar nuk na humb neve. Heq shko. E kësaj thon Islam, dorëzim, urdhrit Allahut dhe xhala. Andaj o Ibrahim, heq, shko rahat, pasi ti zbaton urdhnin e Allahut. Allahut ka urdhnuar u kri. Heq. Mos këthe më kryet më rapë, mos u mërzit o Ibrahim, hec ti,
ti e të zbatu urdhnin e Allahut. A thonë sot gratë kësaj kohe kështu burrit vet për të një punë, dhe i thosh Islami urdhon namaz të falim, a veç ne do shkojmë në xhenet? Po mbulohu për motën, po a veç unë, po shiqoj edhe qerat. Kështu kanë qenë muslimanët e parë dhe kanë luajtur shumë rol në përhapjen e Islamit. Vim te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili është një ndër pejgamberit më i suksesshëm në përhapjen e fesë. Së pari, bashortja e tij e ka ndihmu. Lese e ka ndihmu, po edhe ka forcu, e ka përgëzu dhe i ka thonë, vallahi, o pejgamber, ja Rasulallah, Allahu ti nuk të humbë, Allahu ti ka me të ndihmu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kratë të gjatë e ka pas në dave bashorten, Hazreti Hatijë. Dhe kur ka ndru jetë Hazreti Hatijë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë u ka piklu, sa që atë vit e ka quajtur viti piklimit. Jo si bashkëshorte, jo vetëm si bashkëshorte, po si krahi gjatë në dame, sa i ka pas edhe bashkëshorte tjera. Ka qenë Hazreti Aisha, e cila ka shumë merita, e cila ka qenë myftia numër një mbas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila ka transmetuar më së shumti hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku muslimantët dhe muslimanet edhe ashabët më të mdhej për disa raste kanë shku kanë marrë fetva prej Hazreti Aishës. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para Hazreti Aishës edhe të tjerave shumë herë e lavdronte Hazreti Hatijë. Shumë herë e lavdronte. Në një rast Hazreti Aisha tha, ja Resulallah, po mo ajo ka shku, tha, ajo grua plak, ka vdek moti, tashti pse shumë e përmend? Tha, vallahi s'mund ta harroj Hatijën, se ajo më ka ndihmu kur s'kam pas ndihmus tjetër. Pra lidhet puna te daveti, jo si bashkëshorte, lidhet puna te përkrahja e Islamit. Tha, vallahi nuk e harroj Hatijën, se ajo më ka ndihmu me pasurinë vet, edhe me vetveten, në atë moment kur s'kam pas ndihmus tjetër, vetëm ajo më ka ndihmu, dhe ajo është muslimania e parë. Kështu i thoshte të tjerëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Hatijën radhiyallahu anha. Vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte minxhallar, kishte edhe halla. O shumë interesant se minxhallarët, disa prej tyre se kanë besu, edhe ata që e kanë besu me vonesë. Hazreti Hamza, me gjithë burninë e tij, me meritat që ka, i cili është zotriu dëshmorve në xhenet, Hazreti Hamza e ka pranu Islamin mas 6 viteve. 6 vite Hazreti Hatijja muslimane, pastaj paraqitet si musliman Hazreti Hamza. Abbasi radiallahu anhu minxha tjetër e ka pranu Islamin mas shpërgulles, pas hijretit. Ndërsa hallat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam jon prej të parave të cilat e kanë pranuar Islamin. Në historinë islame hallat, pra minxhallarët negativ, hallat pozitiv. Minxhallarët kundërshtar, hallat përkrahëse. Ju e dini rolin e Omerit radiallahu anhu në Islam, rolin e Omerit. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka pejgamber pas meje. Këtë duhet ta dinë krejt musliman, se pas pejgamberit mo nuk ka pejgamber. Po ka thonë, si kur të vinte një pejgamber pas mua, do t'ishte Omeri. Ka thonë, Omer, ti kur e merë rrugën në një lugin, shejtoni është duke ardhonës tjetër, kur të shefti e lëshon udhën. Shejtoni ja ka lëshur rrugën Hazreti Omerit. Shejtoni ja ka lëshur rrugën Hazreti Omerit. Kur ka ndru jetë Hazreti Omerit, një sahabe ka pa ëndër, e ka pitë Omer, çka ju thuë me laqeve kur erdhën te varri të të bëjnë sual? U qesh Omeri, thot çka ju thash? Kur erdhën ju thash me laqeve, kush o zoti juaj? Ato me laqet vinë të thojnë ti, kush o zoti jot? Hazreti Omeri sa i ka pa, ka thonë, a i besoni Allahut ju? Kjo është Omeri, e tjera e tjera. Por, dhe të rikthehemi pak, kush o shkaktar për pranimin e Islamit të Omerit? Kush o shkaktar? Ju dini si e ka pranua Omeri Islamit? Omeri ka marrë shpatën dorë dhe u ka nisë të gjeje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të prese. Omeri, duke shku rrugës e takon një njëri. Tha, ku je nisë Omeri? Tha, jom nisë që të presë Muhammedin. Tha, leti Muhammedin, ti nuk e din se shpinë tonë dhe se kinë regu. Tha, qka? Tha, po motra jote dhe dhondri i të kanë pranu feje. Omeri, tha, si? Motra ime? Motra ime të pranun feje? Edhe dhondri im, tha, po, motra i të dhe dhondri i të kanë pranu fejë. Omeri këtë logariti të rathti,
Thamë pas kanë tradhtu Edhe drejt shkon të shpija e motrësve Edhe hinë mërenda Kur hinë mërenda Në shtëpinë e dhondrit Pra të motrës të Omerit radiallahu anhu Ishte një sahabi cili kishte emnin Habab Kishte shku t'ja mëson Kur'anin mësheftas E kanë mësu Kur'anin mësheftas O dhezë Kanë pas problem, presion Këto qka bojnë e mëshefin Hababin Edhe mbesën vetëm këta motra edhe dhondrit Kur hinë Hazreti Omer Ama duke hinë dhe gjonë diçka po lexohë Kur hinë sa qka bojnë Po jo që e kështu Tha jo e qka jini duke bo E pan zorin Than imi duke lexu Kur'an Ishin duke lexu surën Taha ma enzelna alejke el Kur'an Li teshka e kështu me rrath Tha ma jep me atë pjesën Qka jini tu lexu Motra e Hazreti Omerit Me plot trimri Burnesh e rral Tha jo Jo vla im tha Nuk mund të ta jap ty Kur'anin ta prekish Se ti je jo i pastër Ti je nejis Nuk je i pastër Pse? Tha se ti je qafir Ti je mushrik Mushrik i zgudzon të preki Kur'anin Vlaut vetë kështu i thot Mushrik i zgudzon të preki Kur'anin Subhanallah Tha për çka të boj? Tha mer uj pastroho E pastaj ta jap Kur'anin Hini Omeri, u pastru, që? U pastru Tha ama ta shok, kur filloj ta ledzoj e ta han Duke e ledzu ta han, tu ju zbut zemra Tu ju zbut zemra Para kësaj, që nuk dashi t'ja pe Kur'anin I mshelli shuplak motrës vet, atëher u detiru Tha po, ama me kushtje të pastrohesh Pra, ka hongër shuplak për i vlaut vet Ftyrën ja ka qa, e Kur'anin s'ja ka dorzu Sa i nuk është temis E pastaj, duke ledzu Hazreti Omeri I zbret ombëlsia e Kur'anit në shpirt dhe thot atëherë më tregoni pra ku është Muhamedi. Tha motre vet, po vëlla, unë të kallëzoj ku është Muhamedi, po me kusht që ti nuk e damton Muhamedi. Edhe mon ka gajlen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atëherë i tregon edhe shkon Hazreti Omeri kur troket ndër kështu, të gjithë mrendash që kanë qenë e kanë njohë se kjo trokitje është e Omerit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha kjo është Omeri. Hiç pa e pa. Kjo është Omeri. Kjo është Omeri që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bonte lutje o Zot, e izzel Islam bi ahadil Omerain. Forcoa këtë din me njonin prej di Omerave. Njoni është Çeki, Hazreti Omeri, a tjetri është Amr ibn al-Hakem e Abu Jehli. Por ai mbeti e Abu Jehl, ndërsa Omeri u bën Hazreti Omer me plot kuptimin e fjalës. Tha, "Kjo është Omeri, dal un." Dul pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "Hajran ya Omer, urna." Tha, "Ja Rasulullah, Ko marë të dëshmoj shahadeti Ka qenë gzimi ma Kure ka pranu Omeri Islamin ka qenë gzimi ma Sa ka hinë me gjlis Me njëherë ka pyt Ja Resulallah Sa është numri jon Tash mo i joni ha? Aj që kishë marë shpatën Qënë të apret pejgamberin Tash e pyt Ja Resulallah Sa jemi bon Tha Omer Ishin 39 U bon 40 Pra Omeri është i 40 në numër në islam Vlezër të dashur Pra shkaktar për pranimin e islamit të Omerit Qenka motra e ti Një bashkëshorte e pejgamberit një plak E cila pat mbet buri pat vdek I pat mbet shehit në luft E ajo s'kishte kul mbi kok S'kishte mburoj U lutë që të bëhet bashkëshorte e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam E kishte emnin Ummu Seleme Në marveshen e Hudejbijes E dini ju kur është njës pejgamberi për në umre Tani s'ka pas mundësi me shkue është bo marveshe që të këthejnë për sëri Por pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ju tha sahabve Të gjithë ju dhe të prit një devet Që këtu në vend Hudejbije Para se të shkojnë adje në vend ku pritën kurbanat Tha gjdo njoni për juve të aprit kurbanin e vet Dhe ha, të run kokë Asnjoni nuk kishte guxim ta bëj këto. Qish më pre kurbanin në gjysëtudhës ja Resulullah. Po na nuk kemi ardhi presim kurbanën në gjysëtudhës, po na nuk kemi ardhi rrim flokën në gjysëtudhës, atje ka vendi. Nuk pajtoheshin ja Resulullah ne do heci. Pejgamberi boni marrveshje që si mjet do të kthehemi vitin tjetër inshallah. Është temë në vetë. Po caku i ku është qëllimi? Pejgamberi u mërzit. Shkoi te kjo bashortja plak te Ummu Seleme, tha Ummu Seleme kam frikë se Allahu dhul gjelal po qënë dhe një azab mbi ashab të mi. Tha pse ja Resulallah? Tha unë ju rëdhnoj, ata nuk punojnë, qka thonë une? E qka ju thua ja Resulallah? Tha ju thonë ti presin kurbanët dhe ti rrunë flokët edhe të këthejmë të masë. Ja Resulallah, shqyqo,
pejgamberin po e sugjeron dhe shumë sugjerim i suksesshëm. Tha ja Rasulullah, pa ata nuk kanë guxim, ata nuk mund të presin kurbanat ngjistë udhës dhe të ruajnë flokët. Po ti ja Rasulullah, prejën herë ti kurbanin tënd, ruaj flokët ti, atëherë ata s'kan çka të bëjnë. Tha Allahu ç'përbleft, po sa mirë ma ke kujtu. Një grua po e mëson pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem. Kjo është regjistruar në histori, e çka bën pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, e pret kurbanin e vet, tani ruan flokët. Atëherë than sahabët jam, tash s'ka çka të rrim badi hava u krimo. Pasi ki vet e pret kurbanin dhe i ruti flokët, edhe neve na mbeti që kjo, edhe u kri. Kush e nxori prej kësaj krize pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem? Bashortja e tij Ummu Seleme. Një grua në histori, pse i than këto fjalë vëllezër? Sa do pak të kuptojmë se grat kanë peshë dhe kanë luajtur rol në dave. Një grua prej Medinës deri në Mekë shkonte 500 kilometrë, tash i ka rrugë e ndërtuar, po në ato kohra që kanë hezë për kodra, Allahu e din sa kilometrë dalin, por tash i ka 500 kilometrë Medinë Mekë. Mbi 500 kilometrë ka udhëtu një grua, ka shku në Mekë dhe natën ka hinë për shtëpia, i ka thirë gratë në fe. Natën ka hinë për shtëpia, ka i ka njoft njërzit, ka hinë për shtëpia, i ka thirë në Islam. 508 kilometrë ka udhëtu. Na qati murin e kemi maton së ndalim t'i thomë një motrës tonë, t'i thomë një gratë tonë, fale për motrë namazin, edukohet pak fëmin, më të mbulloj trupin, bone këtë hajrat. Jo, pse? Ne imi t'angazhumë. Ne imi t'angazhumë edhe familjarisht mo imi t'angazhumë. E dikush na e ka prish hesapin, luksuzi, pasuria, modernizimi. Ato gratë nuk kanë pas kësi probleme si që i kanë gratë tonë. Po gratë tonë është për t'i qajtë me argatë. Zbukurimi shtëpi, zbukurimi dhomës, i salonit, i kuzhinës, hekurosja, qajtë ftoft, qajtë nxeth me filter, pa filter, kafe, me tomël, pa tomël. Këto punjo në vlezi, këto e në angazhime. E tani, namazin se ne fa. Tani, imbetet edhe farë, zi i vetë imbetet pa farë. Po, rënditja e perdeve, rënditja e në meshtaje mobileve, telashe, ndrimi i teshave, ku ta diune sa fëstona, sa telashe, sa probleme, e ku mbet islami? Ska ko. Po mos flasim për da veti. Ndërsa, në atë kohë vëllezër të dashur, gratë muslimane shumë kanë qenë të kujdesme për dinin e shumë pak për dynjon. Luksuz nuk ka pas. Hazreti Aisha tregon, thotë e kam pas një tesh në formë të kostumit, e kam pas një tesh e cila ka kushtu 5 dirhem. Ato 5 dirhem të bën një 2-3 euro. Euro. Çfarë bën? Çfarë bën ato 5 dirhem? Me çat kostum thotë që e kam pas unë, janë martu 20 vajza. Jënë martu, ja u ka dhonë, jënë martu. S'kanë pas të vetën, ja u ka dhonë, e kanë vesh, ka shkunuse. Pas të ja kanë këthy, ja ka dhonë asë e qitrët, se i altoni 5 lira të ne me një vaktë. Kushtë se ka pas, ka maru ha. Por, ato s'kanë pas edhe teshë. Mbi 20 vajza, thot, mbi 20 motra muslimon e jënë martu, me që atë teshën e Hazreti Aishës, ja u ka dhonë u ha. Kështu ka qenë gjendja, andi, kur është luksuzi pak, da veti është shumë. Kur luksuzi bëhet shumë, da veti është barazi zero. Andaj, roli davetit nuk është vetëm i yni vëllezër të dashur, po femnat mund të ndihmojnë dhe mund të ndikojnë ma shumë se ne. Ne në përxhamia nuk i kemi prezent, na në gjumon nuk i kemi prezent, na në përtubimet tona fetare nuk i kemi prezent, na bëjmë me vlut, burrat ndëgjojnë me vlut, grat lajnë enat, bëjnë ushtime, ne bëjmë diçka për fe, ato jenë vetëm shërbetore, e s'ka kohë për të bëjmë hizmet davetit. Dinit Allahu Gjellar. Ndërsa grata se kohën shumë i kanë kushtu kujdes dinit se pari, ibadetit për vete, e pastaj edhe daveti. Se ka digjera dini edhe daveti. Dini pa davet nuk mundet, o vlezër. Dini pa davet nuk mundet. Pa thirje, pa ndihëm të njëna qitër. Pra një grua që është shquar në histori e ka pasem një Rabiatul Adevije. Rabiatul Adevije ka falë shumë namaz, e sidomos natë. Dhe kur u bafte mbramje, thonte, o zoti im. Kështu thonte, o zoti im. Yjet po ndriqojnë. Dhe çdo kush e ka mbyll, derën e shtëpis. Subhanallah.
unë drejtohem të të adhuroj ti. Edhe fillon të të adhuron, të bon namaz, zikër, Kur'an, gjithë natën. Kur agon të mëngjezi, thonë të o Zot, nata shkoj, drita dul, këtë i badet që e këmbon, a ma ke pranu? Ha? Këtë i badet që e këmbon, a ma ke pranu, o Zot? Dhe një natë duke falë namaz, erdi një djali ri, hajnë, për të vjedhë, dhe hini në shtëpi, shtëpia nuk ka njëzi tash, sigurume, thjesht, hini në shtëpi, djalosh i kërkoj se në gjithë kur gjonë, duke dalë, Rabiatu Ladevija dha selam, tha o djali mirë, ndalu pak, tha ha, ndalu, ndalu, tha ku po shkon, ku po shkon, tha po shkoj, tha po pse erdhe, tha po të marrë diçka, pa more diçka, për thot i eshe se s'ke qka me marrë, tha qka të marrë, jo tha, mos dil pa hiq pre shpistime, mas i ke orë shpitime, të logaris si misafir, misafiri s'ban me dalë pa kur gjonë, tha po undale, tha po qka të marrë, kujtë dhe mos të ka diçka, po qka të marrë, tha që atje kam një bukal me uj, merë abdes, fali dyre qatë namaz, e merë qatë namazin me vete. Qëka të marrë qitër? Ska. Tha fali dyre qatë namaz, e merë qatë namazin me vete, mos dil pa hiq. U tërpnu djaloshi, e burë bukalin, mori abdes, filloj të falet, kuran në sejshde, Rabiatu Ladevija ingriti duar, tha o Zot, nëse ka prej nevojës, do mos do, pasuroj. Nëse ka prej zanatit, pastroje. Se disa e kanë prej nevojës, disa e kanë prej zanatit. Ha? Tha nëse e ka nga nevoja, se ka nevoj, pasuroje. A i duke qenë sejde. A nëse e ka prej zanatit, hobi e ka, pastroje zemrë. A i fali dyre qatë namaz, dha selam dhe ju drejtu, tha Zotit shpërbleft. Por mu tash, ma e uretur se hirja në shtëpit huj nuk ka. Pita që të gjemë o, shumë i nati e kam të hinë shpit huj. Ja pastroj Zoti zemrën, apo? E kure pyth që Rabiatu Ladevija, pse për e bon gjithë këtë namasti, shumë për falesh natën, pse nuk për pushon, tha, këtë e kam qizë. Qizë, i thënë ato nëmëset e reja. Qizë e kam, kur dhe ta paracjes në ditë mahsherit, kam qefë pejgamberit lavdrohet, pejgamberve qerë, dhe që thot, e janë, pashiqoni një grue prej umetit tim sa namas ka falë. Kam qef të lavdrohet pejgamberi me namazin tim. O vlezër, a kemi bodë një punë që të lavdrohet pejgamberi me ne? A? Aj, çdo njoni prej neve. Do dalim para Allahu dhu gjelal, para pejgamberit. A kemi dhe një punë të themi, ja Rasulallah, që une që këtë e kam bon, që të të knaqi ty i sot, dhe një kapital, a kemi pregadit? Kjo vlenë si për meshkujt, si për femna. Kështu ka qenë djendja vlezër të dashur, të muslimanit në kohrat e jo modernizimi. Atëherë dikur, atëherë kur kemi qenë mbra pambetër, nërsa tash veç kemi përparu. Se dija kemi përparu, a kemi sharru. Një grua muslimane, në kohën kur një komandant e kishte emnin Ibn Kutejbe, po pregaditet për luft, kjo një grua muslimane, shkojt e komandanti, tha unë e kam një lutje, tha urdhënon, tha unë nuk kam qka të tjapë ty të të ndihmoj në luft, nuk kam. Po tha, i kam pre bishtat e flokve, i kam pre, e i kam lidhë zbashku, e po tjapë ty e ta lidhish kalin vend kërpeshit që të marhise në luft. A i pranon? Tha po, i pranoj, e po ase me sinceritet, me lëtë, për faqe se s'kam qka të tjapë. Mbaj men, që ketë shkam të tjapë, pas taj dhe ta kuptesh. Ska në tjetër që ka të ndihmoj në luft, e një kërpesh bere bane pre flokve të mija që ta mbaj shkallë. Tjem edhe unë hisedar në luft për hirë të Allahot, në gjihad. I mori, i më një Kutejbe, ja lidhi kalit në formë të kërpeshit edhe vazhdoj rrugën. Duke luftu, po shef një djali ri, për anë ti trimrisht po lufton. Trimrisht një djali ri, ndër matri, ndër ushtarët matri, trimrisht po lufton. Dhe kish pas fatin që të plagoset dhe të mbetet i plagosur dhe të shkon shehit. Ibn Kutejbe ju afro afër dhe i tha këtij djaloshit, ai kisht frymat e fundit, tha të lutem që të bësh shefat në mua në ditën e mahsherit. Të bësh shefat shehid i ri. Të bësh shefat në mua ditën e mahsherit. Mos më harro kur të zatek mi atje, mos më harro.
të bësh shefat për mu. A ju buskesh një herë tha, a thu e kam halin unë për t'i bësh shefat diku? I tha, po, ti je për t'bën shefat, po, mu më së më haro. Tha, ani tha, ani e mirë, por edhe une kam tha një kërkes për teje. Tha, urdhno, tha, pasit ndroj jetë une, që të teshat e mija, me i pregadit tha, me jaqu në nastime. Në nastime me jaqu teshat. Tha, po, ku ta gjejo në nëntime? Tha, në naim është qajo që ti ka dhonë bishtat e flokve për kërpesh. Ajo është në naim. Ajo që thonë të skam qka të tja, që të rësen, ja pas ka dhonë djallin. Tha, qajo është në naim, o emir. U habit, i mori teshat e manetin, u këthi prej lufte, shkoj e kërkoj shtëpin, dhe teshat ndorë, kur trokiti në derë, kjo nonë kishte pas që këtë gjallë edhe një vajzë. S'kish pas gjallë tjetër. Teshat në dorë, e miri, kur dul vajzat e dera, si trokitin derë, kur dul vajzat e dera, sa i pa teshat e vlaut vetë, vikati, nonë, miqë dhe vlau kam betë shehit. Miqë dhe nonë, se vlau pas kam betë shehit. Doli nonë e buskeshur, me duke falenderu Allahun dhul gjelat, i pranuj teshat dhe u kri. Kjo është ajo grua cila nuk pa hapas çka t'i jape komandantit për luft e ja jep bishtat e flokve në vend të kërpeshit, nuk e përmend por o komandant, që këto po mos harro se e kam edhe djalin unë atje me ty. Djali jam luftë do vinje. Po djali jam komandant mbi komandant, 100 komandanta pa një ushtar. Te shqiptarët apo? Jo, kjo se pat djalin komandant e pat dëshmor, shehit. E me kon nonë shehidit është merit e madhe. E me shku shehit, është merit halama e madhe. E me qenë modest, është edhe më punë e madhe. E me bon fise birila, është shpëtimi në dunjo dhe në ahiret. Vëllezër të dashur, femrat të cilat kanë luajtur rol në davet, femrat të cilat kanë lënë gjurmë në përhapjen e islamit, jonë të panumërta. Këto që i kam përmendur, jonë 0,0 shumë pak %, ndërsa kemi në historinë tonë fetare, femra të cilat kanë ndiku dhe kanë kontribu për këtë din të panumërta. Por lusim Allahun dhul gjelal që këta që i përmendëm t'jen shembul për ne edhe për nonat tona, për bia tona, për motrat tona, për bashortet tona, ne t'jen një yrnek dhe ne t'ken një trimri, ne t'ken një guxim dhe ne t'bën një përveshje që t'i ndihmojmë fejes Allahun dhul gjelal së bashku. Se Allahu nuk ka nevojë të ndihmojmë fenë e tij, ai e ruan, ai e ka garantuar, por ne bëhemi hisedar në meritat e asaj që i thojnë dave, e Allahu dhul xhelal na ndihmon, Allahu dhul xhelal për hir të kësaj që e përmendëm. Inshallah Allahu dhul xhelal nga çdo e keq që dunjos dhe ahiretit na shpëton, inshallah për punët e mira na shpërblen, ndërsa të metat dhe në kësaj llokit inshallah na imbulon. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. وجب الشكر علينا ما دعا لله دا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار